E ikë prej orë. Unë e di që ka flasë. E ikë prej orë. E ikë prej orë. Po do shta askush se ka thirë në orë. Ja mërë se janë mi 7.000 për letës. Jo, jo, është në regu. Kemë fillu, kemë fillu se une prej generatës parë, që kanë qenë kontrolët sistematike për regjistrim në akademi. Në. Ko marë pjesë si mjek i shtëpi shëndetit në Prishtinë. A keni marë pjesë në rastin e Gjilanit, doktor? Kur zyrtarja policore vret familjen edhe vetën, për shembull. Sepse nëse ishit marrë me një rast të tillë, s'po thom jo, edhe tjertë kolegë, ishit marrë me qitë rast, nuk do duhe asaj të lije i arma, nuk do duhe jo të kishte ato mundësi për të kry një krim me pajisje dhe me mjetë zyrtare. Ndërkuaj e ka vra familjen e vetë, në fund e ka vra vetën, dikur që është dihet që ka pas probleme mendore. A besoni që ju zguzoj me garantu se një psikiatër se bërë një vepër tillë? Pa, një person që duhet... A qëkoj ma shumë? Mendohet se është më i thirur i për t'i ditur se cilat janë simptomat. Mos harrojmë na jem njerëz. Po flasim për diçka, nëse nuk i dihet imet, mosëm shtenin në ato pjesë. Por nëse është diçka që është cenu nderi familjes. Për kundër ndryshimeve, familja jonë është tukaru me një tranzicion. Po jo rral herë në këto treva, po zbatohot kanuni. Ma mërë temen, pjesë. Ani që pëndarë. Jo, jo. Si duke të jetë e letë vanë. Jo rral herë, po zbatohot kanuni. Dhe disar e kom përsërit. Zakonisht, zhvillojmë tema tila kur miremi me pasoja. E nuk është asë një risi tash se kanoni është në pytje. Po flasim për një traumë kumulative që ka zgjatë me vite. S'po du me hi, a ka pas procedura, a është denoncu, a e ka ndërprej dikush, a i ka ndalë dikush. Mirë po, është diçka që është nderi i familjes. Edhe ju e dini shumë mirë nëse s'është marë gjaku qysh është shërbyer dhe qysh është trajtu ai familjar ose ajo familje. Nuk jo mitori e saj me vazhdu, po jom thjesht në aspektin psikologjik. Une nuk e shoh si pjesëtar të policisë, po e shikoj si një njeri i cili vazhdimisht ka qenë në një presion të rrethit se është tolerancë e madhe, se është frigë, se është... Edhe kjo është akumulu me ku. Dy persona në këtë rast? Dy familjarë? Dy ose pesë, o do që tjetë është në një familje. Flasim për nderin e familjes? Po flasim për nderin e familjes. Dikush duhet me qumë ato deri në fundë. E mos kushtimisht po thani dikush duhet ta shojë maherët, mos duket si shtytje. Normalisht jo, unë po them se përpara te hakmarrjet është shty edhe prej prindve se duhet me u marr haku. Është edukuni fëmi, është edukuni djalë. E ka rase kur dhe femnat e kanë kry aktin e hakmarjes. Do me thonë, a që ka pas atë peshë në familjen shqiptare? Edhe ne për njëherë nuk mujme u bo kanadezë. Njënë edhe si... Vetëm, ne tash, ne po flasim për shtetë ligjorë, për kushtetut, për ligje moderne, dhe po kthejemi në kanon. A të lutem, faj është, bëshi që ty një që i përmene, do me thonë, diçka nuk po funksionon në këtë drejtim, që dikush për e jep vetës atë drejt me marrë ligjin dorë. Nuk jo mitari asaj. Tari e të e legitimuve gjyqësin. Po e legitimoj, po du mi adhon një kuptim. Jo, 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 jo. Na duhet... E ke të e legitimuve gjyqësin. Jo, së është ashtu, nuk jo më ka e legitimoj. Por nëse ne nuk provoj mi adhon një kuptim. Na nuk jeme gjithë mënyrë... Kur se dëgjohen për jashtë, që shtu e kuptanë.
Ju e një profesionist, se nuk ishtë ashtë... Bashkë si profesionist. Si nuonë, sa me dhoni... Jo. Bashkë si profesionist, po flasë. Ne duhet mja dhonë kuptimin e plot, me e zbërty, me e kuptu, edhe...